Unë po lejaj ka me fye, me shpive, me shantazhua. A je për m'u kthy në diktaturë, nëse s'po të pëlqen? Demokracia nuk e do të pavërtetën. Demokracia e do të vërtetën. Jo, demokracia është e kundërta e asaj. Demokracia nuk e do shpifjen. E do të vërtetën, po fatkeqësisht ka edhe gënjeshtra. Po, po prej perspektivës tem mundet me m'u dok diçka gënjeshtër, po ajo mundet me konë e vërtetë. Truni jem menon që gënjeshtër. Po truni jot menon që nuk është. Friends në legjendë, nuk e di a ke hyrë në profil tina, ja me po çka, po, çfarë lloj. Po, problem. Sot do doja ti tash ta shoh interaktivitetin me Skenar Shalës të atij profili. A i ke bërë like njëherë, a? Jo, për besë. Vërtet? Garant unfollow e ka, si ti shoh që shtu, ku me bo like ato. Po okay. që... Se profesori ka dëshirë të asistoj. Nuk që e konsumum atë pikën e fundit. Jo, ky debat në fakt do të na rrëmbej, se është debat interesant ky për rrjetet sociale. Edhe përpara mbroma që e ka nal Reporting House do të na rrëmbej. A aty do të më nal, sa aty po flitet për historinë e Kosovës, nuk po flitet për Jeta Xharrën. Edhe aty kena m'u nal janë një orë. Se Reporting House e kena me me që të, edhe ka të nali bashkëpunimin, e nali e ndërpreu bashkëpunimin komplet. Kjo është shenjë e diktaturës. Ja, Ti më ki kritiku mu, unë e ta nali. Pa ajo s'është pronë e Jeta Xharrës. Nuk është pronë e Jeta Xharrës. Ajo është pronë e Kosovës. E Kosovës, aty flitet për historinë e Kosovës. Aty nuk mundet me ndalu kërkush. Millosheviqi ka mujt me ndalu, ma ai s'mundet me ndalu. Vučići kish dasht me ndalu, as ai s'mundet me ndalu. E Vuçu tash krahasime banale do ndalu. Krahasime jo, banale do. Në rregull. Ja, ja, krahasime jo. se ku ke kritiku tani A je ti, a je ti me kriju, a je ti me kriju për A je.